është si cili kemi këto dëshira tona dhe këta o figura tona të preferume. Në kone andron të kur shkon atë të shtrativet, si në alë krejt. Aja, une nuk e androj, Gjuzi. A, he qa? Jo. Nëse vjen puna me andru, vjen të vjen një zga. E bon me sy qelë, s'ka nevoj. S'ka nevoj, a i mundet marë, s'ka nevoj me andru. Se o më rëndësi. Henry Cavill është pi burave ma të bukur që une e një edhe definitivisht... Henry... Që të është e njështë edhe këso? Jo, këtu ke një zë dikuj tjetër që ku shkojnë shpet i kalë dhe jaj kuku. Pas ka me, au... Kështë që edhe... Val, Miruan, që... Pa me rangoj, po... Kushtë pëlqen ti? Mu më pëlqen DiCaprio, po me to e kena një problem se aj i do në 25 e pusht. E kena e rritë 30, po është pak problem, kështë që së fund me po e për cili to me lis, ma shumë. E ani, pro. Jo, se kohet, problemo me DiCaprio. Standardi, nështë asë? Jo, se kohet, a mo DiCaprio po e kohet kështë, kështë që kena hek dorë. Se shumita e burav, që... DiCaprio, dhe... A DiCaprio gati e kohet? Veco rritë në fakt, veco rritë, për para o duke shumë... Shumë, po... Baby face, shfarë shiesh. Sa më lidhe. Ska në këtë qika... Dhe veqë edhe Rita, po kom qef me ditë Rita, kush i pëlqen Rita. A Roni, Roni im? Roni im? E din ata, dhe me thënë, unë akuzohem, në thoi za gjithmon se flasë shumë për dashuri dhe për seks. Dhe se flasë shumë... Sanët matë mira, po pëlqen. Matë mira në botë, trego. Edhe për të dashurin tim Ronin, që e tha Zana, kë e dori ta Ronin. E kom taku në Ronin ti. E ke taku Ronin. A i kon me fat me taku a në halo. Në halo se kena taku. E, unë e kom taku Ronin. Po jemi taku, po. Por nuk e di kështë pëlqen largë tash jashtë për Ronin. Jashtë Ronit nuk tregojmë. Se ja prishim pastaj kompleta që e kam dërtu dhe rinë sot të pojë për Ronin. Duhet me...